por asht më mirë kjo ndime Turqis, apo luajtja ati rolit negociator ndërmjetës për t'i sjellë palët, sepse përgjithsisht ne dim që luftat të tita përfundojnë në tryezat e bisedimeve, pra për t'i ulur në bisedime, edhe për shkak të marrëdhënies që ka vetë me presidentin Putin. Ndoshta dhe vendet aliate janë të kënaqura me këtë pozicion, sepse dikush duhet të ruaj një kanal komunikimi. Dhe deri tani, kuptohet, deri për para i viti ishte Franca që mbante një kanal komunikimi. Sot, me sa duket, nuk e kam më për shkak të pozicionit që mbajtin lidhje me luftën, dhe duket Turqia sot është një nga vendet anëtare të NATO-s që vazhdon të ruaj kanalit e komunikimit me Rusin. Por, unë jam i bindur që Turqia a shprehur qartë për integritetin territorial të Ukrainës, madje dhe krimen, duke përfshirë dhe krimen, para nuk ka ekuivoke në pozicionin e Turqisë në lidhje me luftën në Ukrainë apo integritetin territorial, por kuptohet që në të gjithë këtë problematik, roli Turqisë si një zbutës apo negociator në një situatë të mundshme është i domosdoshëm, është i nevojshëm dhe për aleancën. Nga ana tjetër, kuptohet që pavarësisht se lufta vazhdon dhe ajo për mua do të mbaroj kur të çlirohet të gjitha territoret e Ukrainës, duke përfshirë dhe Krimen, kuptohet ka marrëveshje të karakterit dytësor, të cilat në fakt lidhen me çështje humanitare apo çështje të tjera, siç është marrëveshja e dritit, të cilat duhet të mbajnë kanalet e komunikimit të hapura apo dhe kërcënime bërthamore, të cilin në fakt duket se Washingtoni dhe NATO e mbajnë direkt me Moskën. Faleminderit shumë që ishe me ne.